Shumë emigrant që jetojnë në shtetin fqinj në Greqi, po kthehen këto ditë në Adhe për festat e fundvitit, çka ka sjell një fluks të shtuar në pikat kufitare. Gjatë 24 orëve të fundit në doganën e Kapshticës, kanë hyrë 8.441 shtetas dhe kanë dalë 2.882, ndërsa në Qafthan kanë hyrë 4.149 shtetas dhe kanë dalë 3.403. Shumë shtetas emigrant shqiptar thonë se kanë pritur deri në 3 orë për të kaluar kufirin. 3 orë, si bënë e sa ora 12:20. E akoma ati, po vete rada, sa vete ngjitet në lartë. Po mund t'jetë një 2 km tani, pa t'jetë. Nuk e disa kala, nuk e. Po të themi jemi pa 3 orë në rada. 3 orë e gjusë pres do kanë. Festat, fluks e madhë, jemi shumë. E njëjta situatë problematike paraqitet edhe në Kakavi, ku vetëm në 24 orët e fundit kanë hyrë mbi 6600 udhëtar. Më problematike kanë qenë orët e para të së shtunës, pasi ka pasur edhe një defekt në sistem, duke sjellë rradh të gjata në palën greke. Udhëtarët pohojnë se kjo situatë përsëritet çdo vit. Ka pa dje, sot është ndryshe. Ata që pa dje ishin të bërë. Kush e pati fat ta kaloi? Ata gjëra zot ndodhin në kohën e sot. Ora që sa këtu janë me kompjuter, janë të rinjë ndaj. Nëse këtu jemi afër ne. Si kishte radh? Po shtë greku jo, shumë mirë këtu ka radh. Këtu ka radh? Ne. Me sa sportele punon te pala greke? 3. Po këtu? 3 njësoj është. Zakonisht, shoh, këto kohë si unë vi gjithmonë 2 ditë para festave, s'ka radh. Dhe ditë e fundit gjithmonë për Krishtinën ka radh. Punojnë as këta tant, as ata të grekut. Më shumë radh kishte këta këtu. Fluksi udhëtarëve ka pushtuar edhe portin detar të Vlorës, ku 1500 persona kanë mbërritur me dy tragetet e linjës ndërkombëtare Vlorë-Brindisi. Përveç emigrantëve, nuk mungojnë as turistë të huaj, të cilët zgjedhën t'i kalojnë festat në Vlorë, kryesisht italian. Ndërsa në portin e Durrësit kanë mbërritur tre tragete me 3027 udhëtarë dhe 975 automjete. Për të përballuar fluksin e udhëtarëve dhe për të shmangur radhët e gjata, mësohet se në punë janë vendosur 20 sportele.